Kandidati i Partisë Demokratike për kryebashkiak në Tiranë, Halim Kosova, është takuar me banorët e fshatrave të Tiranës, të cilët i siguroi se ndarja e re administrative nuk do t'i lërë larg vëmendjes së bashkisë. Çdo banor i Tiranës, në qendër, në fshat, në komunë, kudo qoftë ai, do trajtohet njësoj si banor i kryeqytetit të Republikës së Shqipërisë. Do trajtohet si banor i kryeqytetit të gjithë shqiptarëve ngado që janë. Standardi që do ketë çdo qytetar i Tiranës kudo ndodhet aty, duhet të jetë i njëjtë. Nuk ka pse një që është në qendër të jetë më mirë dhe një që është periferi të ketë sikletë të vuj. Kur nuk kam nda pacient demokrat, pacient socialist, të këtij lloji, atij lloji, absolutisht nuk kam pse ta bëj tash me banorët. Banorët e qytetit Tiranës kudo që jetojnë, do të jenë kryeqytetas të Shqipërisë dhe të gjithë kombit shqiptar. Këtë keni për ta pa me vepra Bashkia e Tiranës. Çfarë ka në kompetencë, do t'i realizojë të gjitha që me ulje taksash, taksën mbi pronën e kështu me radhë, ka marrë një angazhim për 30% për t'i ulë, dhe nga ana tjetër, do negocioj, qofë Ministrinë e Bujqësisë apo strukturat e tjera shtetërore, në të gjitha drejtimet e mundshme që ju e keni problem, po që nuk janë kompetencë Bashkisë së Tiranës. Derisa të arrijmë një pikë që Bashkia e Tiranës në mënyrë ligjore të ketë autonominë kaq të rëndësishme për të bërë më të mirë për banorët e saj. Kandidati demokrat ju përgjigje dhe interesit e banorëve për shumë çështje që i shqetësojnë ata, duke filluar që nga nxitja e prodhimit dhe mundësisë së tregtimit të prodhimeve të tyre, e deri tek më kryesorja, që ishte punësimi. Kosova theksoi se Bashkia e Tiranës do të ofrojë ambiente me qira zero ose shumë minimale për të rinjtë që kanë një projekt e duan ta realizojnë atë. Dua të di nëse keni një plan konkret për punësimin e këtyre gjithë këtyre të rive që janë këtu në përrat në përzonë të gjithë komunave. Bashkia do të ofrojë ambiente falas me qira zero ose shumë minimale në struktura që i kanë në varësinë e vetë, duke i rikonstruktu, për të rinë të cilët ka një projekt dhe dun të hedhin letër. Dhe këtë do të rekomandoj e ty dhe gjithë rive tjerë, që ti përvishemi punës dhe të bëjmë më të mirën e mundshme për ta pa vetën pak me perspektivë. Ratë pa do kesh familjen korekt, do kesh shpinë të ndë korekt, pasaj do mendosh për të një mund tjerët. Në qovë se nuk i ke këto korekt dhe fillon, tenton për të një mund tjerët, e para nuk e i besushëm. E dyta, duhet me vëmëndje se i halë tjetër ka këtu. Vetëm për dimu jo. Besoj 100% që ne do të shkojmë aty ku duhet me punë dhe dignitet. Pra bashkia ashme, pamërësisht nga mundësitë e praktikave, do tjetë afër studentëve të ri, sepse për studentë e ri, ta dini që mendoj si për fëmijët e mi. Të një të smosh jeni, kështu do bëjmë më të mirë në mundshme.